Përshëndetje dashumish, takohemi së bashku live me Pagjurm këtu në Report TV. Mbrëmjen e sotme do të sjellim një histori nga Vora. Do të flasim pikërisht për Fabian Topin, një 36 vjeçar i rritur i jetim që fati e dënoi të humbi dhe kontaktet me dy fëmijët e tij. I akuzuar për dhunë, e izoluan së bashku me nënën në burg, tashmë nuk ka asnjë lloj kontakti me djalin dhe vajzën. Me mua në studio Fabian Topi. Përshëndetje dhe mirëserdhe. Mirëse u gjeta. Unë quhem Fabian Topi. Do marrë fesh mbrëmjen e sot me gjithë historinë e jetës tuaj, por më lejo të prezantoj dhe të ftuarit e mi, Aljona Jonuzi, psikologe, mirëserdhe. Eduard Mullaraj, avokat, përshëndetje. Përshëndetje, mirëse gjeta atë. Fabian, përpara se të nisim historinë tuaj, absolutisht redaksia ka përgatitur edhe një insert, por më lejoni pasi dua të lidhem me dy kolegët e mi në këto momente, do lidhem me Elbasanin dhe me Sarandën, dhe pikërisht do ta nis me Elbasanin, se aty më pret nëna e Renato Hamzës. Reni Elbasani, siç njihet ndryshe, vazhdon të jetë i humbur dashumish dhe dyshohet se një mbrëmje vere ai u rrëmbyen nga dy persona. E kam kolegun tim në këto momente, Ronaldo Gjoshi, i cili ndodhet në familjen Hamza. Përshëndetje koleg. Përshëndetje Beta. Ndodheni në familjen e Renato Hamzës? Po, pranë me Renato, cili është një humbur, në të nëndë qeshor. Me sa duket kemi probleme me këtë lidhje direkte, nuk e dëgjoj mirë. Atëherë Ronaldo, i aty pranë me zonjën Silvana, e cila ka qenë shpesh në studion e emisionit Pagjurëm, me kemi trajtuar shumë historinë e Renatos, kanë ardhur shumë informacione, por realisht, kohët e fundit, ka marrë telefonata anonim, pasi shpesher Silvana na telefonon dhe tregon se ka marrë telefonata anonim, është kërcënuar, si dhe ka marrë informacione, ku dyshohet se djali i saj u rrëmbye nga dy persona. Po. Përshëndetje Silvana. Po, djalin time. E ka shumë mbyre. Unë doli për... Atë nuk u këtë. Që atë natë nuk kam. Atë një shenjë njëtë. Policia e Basani që ka për atë një kukë. Ta fshehu të gjithë telefon. Një kamerë të kukarë. Nuk më ka dhëmës një shqipë. Silvana, informacioni i rëndësishëm realisht që kam rritu në studin e misionit Pagjurëm është pikërish nga një person i familjes tua, i cili ka deklaruar edhe për ju se mbrëmjen e 29 qeshorit të vitit 2014 a i ka parë djalin tuaj, i cili dyshohet të paktën se ishte rëmbyrë nga disa persona. Po, dhe ta po, në një halë, ju vazhdoni të dyshoni, jo vetëm ju, por gjithë familjarët dyshojnë se në zhdukjen e Renatos ka gisht ishe dashura e ti, Radona Daullxhiu. Po, deta, Radona, i drejtaqa, shefi policisë, po shqipë, sepse nuk më ka përna se ka më në autorët, në të më të më të drejtori policisë, në pasanë, në Renatë, në të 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 Silvana, vazhdoni të keni telefonata anonim? Jo, dhe të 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 Në historinë e Renatos janë përmendur shumë emra, edhe ju si familjar keni përmendur shumë emra, ku i keni akuzuar drejt për së drejti nga studio e emisionit Pagjurëm. Po, po. Me grupin e atë personas që dyshohet se mund të kenë gisht në zhdukje, në rëmbimin e djalit tuaj. Po, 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 është Redona, është i vaji, është i të gjemati, e të të personas që dyshohet. Petrit Bushati, nuk është një përshatë. Ate e shok
se i kapi autorit. Unë uroj që këta persona, Silvana, që ju përmendni të reagojnë, të lidhen me stafin e emisionit Pa Gjurmë. Por realisht, kur kemi qenë të dyja në këtë studio dhe kemi trajtuar historinë e djalit tuaj, kanë mbritur shumë informacione. Kemi ngelur në shtetin Gjerman. Jemi munduar t'i verifikojmë, por kemi pasur shumë pengesa, ju e dini tashmë këtë gjë. Njerëzit janë tërhequr, kur edhe ju veti keni kontaktuar këta persona që kanë dhënë informacion. Nëse ai vërtet është shëndoshë mirë, çfarë e pengon të lidhet me ju, Silvana? Nuk e di vetë, e pretendoj se janë dy shumë të ndarë nga ato që të paktën thuhet se ka një hatërmbetje nga Renatoja me nënën e tij. Kjo është dhe arsyeja që ai nuk kontakton me familjarët në Shqipëri. Ndaj ta bëj këtë pyetje mbrëmjen e sotme. Pasi kemi marrë një informacion për në shtetin Gjerman, jemi duke verifikuar dhe personi që ne ka dhënë këtë informacion tregon se Renato është shëndoshë mirë, por nuk do ai të lidhet me familjarët. Jo, deda, jo, nuk ma të një të një të një mami. Nuk e besoj. Silvana. Silvana, nuk e besoj. Unë shumë shpejt do të kem në këtë studio dhe të premtoj se do na vinë edhe video, edhe foto të personit që dyshohet se është Renato Hamza dhe jeton në Gjermani. Por nëse është vërtet shëndoshë mirë, ne tashmë ndiqemi nga gjithë emigrantët në Gjermani nëpërmjet kanalit tonë në YouTube Pa Gjurmë. Ke një mesazh për Renaton? Unë uroj që ai të jetë shëndoshë mirë. Më du mami. Silvana, ne do udhëtojmë, do vim në Elbasan, do vi stafi emisionit Pa Gjurmë në Elbasan, vim në familjen tuaj, shumë shpejt do përgatisim një emision, pasi na duhet edhe ne kohë të verifikojmë këto informacione, me shpresën që mund të arrijmë në gjurmën të Renato Hamzës. Të falenderoj ty dhe kolegun tim Ronaldo Gjoshi që të pata në këtë lidhje. Verifikimit po vazhdojmë për shtetin Gjerman, ku presim shumë shpejt të na vi një video dhe foto, ku dyshohet se mund tjetë Renatoja juaj. Të falenderoj dhe natën e mirë nga Tirana. Regjia le t'i japi dhe njëherë fotot e këti 25 vjeçari nga Elbasani, dashur miq, quhet Renato Hamza, apo Reni, si që njëhet në Elbasan. A i ka humbur çdo kontakti me familje në 29 qeshor të vitit 2014 në drejtim të paditur. Dyshohet se është rëmbyrë nga disa persona. Mbrëmjen e 29 qeshorit, familje vazhdon të akuzoj ishtë të dashur në ti, por ende nuk kemi arritur në gjurmë të Renato Hamzës dhe pse informacionet nga vinë nga shteti Gjerman dhe jemi duke i verifikuar të gjitha. Uroj dhe shpresoj që ai të jetë në jetë dhe të jetë shëndoshë mirë. Dhe në këto momente do të kaloj në Saran, do lidhe me kolegun tjetër, pasi do sillim historinë e Majlinda Nuz, dashurmish 22 vjeçari që zhduket nga Saranda, por gjurmjet e vinë në Pa Gjurmë për këtë nënë. Është nëna e një djali, Klodiani, i cili ndodhet në Francë, por ndiqni materialin dhe do lidhemi direkt live me Sarandën. Majlinda Nuo është vajza e parë e 6 fëmijëve të çiftit Vejze Fotini me origjinë nga Tepelena. Ishte 22 vjeçë kur u rrëmbye përpara syve të vëllait më të vogël në vitin 2001. Si vajza e madhe e familjes, ajo nuk mundi dot të mbaronte shkollën, por kujdesej për motra dhe vëllezrit më të vegjël. Ndërsa kur vetë u martua me Delobitaj nga Vlora, nëna e saj ishte 7 zën me djalin e fundit familjes, Emilianon, ai i cili më vonë do të bëhej edhe dëshmitar i rrëmbimit të së motrës. Ishte afro 10 vjeç dhe Majlinda një 22 vjeçare, nënë një djali. Klodiani u lind në vitin 1993. Majlinda jetonte me të shoqin në Vlorë deri në momentin që u nda me bashkëshortin. Ajo vendosi që të zhvendosej bashkë me djalin e vogël në familjen e saj, në Shën Vasil të Sarandës. Majlinda arrin të zëpunë në Sarandë, ndërsa arriste dhe djalin e vogël. Kishte afro 6 muaj që punonte si kamariere në një lokal në qendër të Sarandës. Ishte fillimi gushtit atë ditë kur vëllai i saj Emiliano kishte shkuar ta merrte të motrën në punë. Në momentin që dolën nga lokali, tre persona me kapele të moshës 27-28 vjeç u dalin përpara, ndërsa në pak minuta ndodhe edhe rrëmbimi 22 vjeçares Majlinda Nuho.
të cilën e hipin në një makinë të zezë. Kaq mban mend vëllai Emiliano, i cili sot është një 27 vjeçar dhe ka vendosur të rrëfejë këtë histori në kërkim të gjurmëve të Majlindës, e cila laj dhe djalin e vetëm 7 vjeçar në atë kohë. Familjarët denoncuan në polici, por asgjë nuk u mësua më pas për fatin e saj. Ishte 22 vjeçe kur u rrëmbye, ndërsa sot Majlinda është një 40 vjeçare. Sot djali i saj Klodian jeton në Francë. Ai është 23 vjeç dhe ishte një imitur kur nëna ju rrëmbye, ndërsa u rrit nga njerka pasi babai u rimartua pas ndarjes me Majlindën. Në vitin 1995 u larguan familjarisht në Greqi. Klodiani është martuar me një shtetase franceze në vitin 2013, ndërsa mori me vete në Francë edhe babain bashkë me njerkën, por këta të fundit u kthyen pasi nuk e kanë fituar azilin. Familja e Majlindës ka dyshimet e saj. Dyshojnë se bashkëshorti mund të ketë DNA e lidhur e me rrëmbimin e Majlindës. Kjo është historia e Majlinda Nuz, dashumish, në këtë moment e do lidhe me kolegun tim në Sarandë, Limos Didani, i cili është me vllajin e Majlindës Emilianon. Përshëndetje, koleg. Atëherë me emrin nga Saranda, jam këtu me Emiliano Nuho, motra së cilës rezulton e zhdukur prej vitit 2011. Atëherë, Limos, me që gjejmë vllajin aty, unë dua t'i komunikoj live vllajt të Majlindës se kam pritur një informacion në studion e emisionit Pa Gjurmë. Një mikesha e motrës së tij ka telefonuar në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe na ka treguar se në vitin 2001 Majlinda Nuo është njohur me një të ri nga Tepelena, është dashuruar dhe është larguar me vullnetin e saj drejt Italisë me këtë person. Ajo nuk ka mundur dot të tregoj të vërtetën në familje pasi nuk ndihesh mirë përpara prindërve të tregonte që sapo ishte divorcuar, kishte nisur një marrëdhënie dhe mbi të gjitha që do linte djalin e saj të vogël tek familjarët e saj. Ndërkohë zonja në fjalë na ka premtuar se shumë shpejt do na lidhi me Majlinda Nuhun, e cila ka nisur tashmë një jetë të re dhe jeton në Itali. Ndërkohë, vetë familjarët kanë ndonjë informacion nga mikeshat e motrës, të cilat dhe ato për së vërtetës jetojnë në Sarandë? Emiliano, ju keni dieni për këtë? Ja, ja. Unë për vetë personalisht, ja. Nuk kanë informacion. Ja. Nuk kam. Jo. Unë për vetë jo, njësë Emiliano, jo. Emiliano, edhe një afërmi juaj ka kontaktuar me emisionin Pa Gjurmë dhe ka treguar se pas largimit të 7 gushtit të vitit 2001, Majlinda është rikthyer në Tiranë. Në atë kohë, prindrit e tu të ndjerë kanë bërë një denoncim edhe në Interpol dhe vajza është rikthyer pas 4 viteve në Tiranë. Është njoftuar dhe babai juaj, i cili është nisur drejt Tiranës për të marrë vajzën në rajonin e policisë, por ajo ishte larguar drejt Vlorës dhe kishte emigruar sërish drejt Italisë në mënyrë ilegale. Po këtë informacion e dini, ua ka treguar babai në atë kohë? Ja, babai na ka treguar, po jo për në Tiranë, na ka treguar për në portin e Durrësit. Që motra kishte ardhur, kishte hyrë në tokën shqiptare dhe ishte larguar sërish. Po, kishte ardhur në... Po, ishte larguar sërish, po pa e takuar babai. Ishte i larguar, pa ndjenin e babai prapë. Pra ky informacion është i vërtet? Që do të thotë që ajo mund të jetë shëndoshe mirë dhe mund të besohet mikesha e saj? Me sa di unë tani, nuk... Një kuptoj qartë. Mund të besohet informacioni që na ka dhënë mikesha e saj, e cila jeton në Sarandë, ne do të vëmë dispozicion numrin e kësaj zonje, ku ju ta takoni vetë personalisht, se jep një informacion të sigurt dhe mund të arrim shumë shpejt në gjurmët e motrës tuaj, e cila ka humbur kontaktet me ju që në vitin 2001. Po, po. Keni qenë në këtë studio, Emiliano, kemi trajtuar gjatë historinë e motrës tuaj, e mbani mend që informacionet kanë ardhur në transmetim live nga shteti italian. Nga momenti që keni qenë në studio dhe deri më sot, keni pasur vetë si familjan ndonjë informacion? Jo. Ja. Asnjë informacion. Nuk ka pasur asnjë lloj informacioni. Po. Ne shpesh flasim edhe me djalin e Majlindës, i cili është rritur tashmë dhe ndodhet në Francë. Uroj t'ja komunikosh edhe ti këtë informacion që bëra mbrëmjen e sot me publike, që motra juaj ndodhet në Itali sipas mikeshës së saj, është shëndoshe mirë dhe ka krijuar një jetë të re. Ndaj mbrëmjen e sot me kërkova kolegun tim që të realizonim të lidhje direkte për ta dhënë live këtë informacion. Ndaj dua edhe një mesazh nga ju, nëse ajo na ndjek,
Në përmjet kanalit tonë në YouTube, keni një mesaj si vla? Unë si vla, themët, në rrath e parë t'jetë mirë vetë ajo personalisht, doa t'jetë gjallë njërë. Pasaj për krimin e familjes është në jetën e saj, nuk i ndryri dotë. E rëndësishme është të reagoj, të bëj një telefonat, të toj që është ndoshe mirë dhe aty mbyllet historia. Po, po. E mbyllim dhe ne këtu historinë e saj në emisionin Pa Gjurmë. Emiliano, shumë shpejt do të kemë në këtë studio, me shpresën që do t'jap lajme të mira, pasi kanë mbritur informacione vërtet për motrën tuaj, të cilat po verifikohen të gjitha. Inshallah, Odeta, aty të lumt goja, se dhe kur më more në drek në telefon, thash më smjep në një lajmë, po isha në punë. Dhe ti thash live këto lajme, një lajmë që një zonjë... Dhe nuk reagova do që të gëzoja, dhe me thëmë po. Nëse do këshim arritu në gjurë më të motrës tuaj, nuk u ta bëja lidhje live, do të kisha këtu në studio, këtë gjë ta garantoj. U lidhëm sot live me kolegun Limosin nga Saranda. A te mendova për momentin. Por shumë shpejt, me shpresën, do jesh në këtë studio për të dhënë lajme të mira për motrën. Uroj që t'jemi në rrugë të mbarë, të falenderoj ty, falenderoj dhe kolegun tim, Limos Didani që e pata në këtë lidhje live nga Saranda, natën e mirë nga Tirana. Të dashur miq, që mbrëmjen e sot me u lidhëm me Elbasanin dhe Sarandën për dy persona të humbur që kemi trajtuar në këtë studio, shpesh për të mos i munduar familjarët se janë larkë që të vinë në këtë studio, shpesher do lidhemi live me kolegët tanë në për qytetet të ndryshme të Shqipërisë për të dhënë familjarëve informacionet që mbërin këtu në studio në emisionit Pa Gjurmë. Besoj se jemi në rrugë të mbarë për këtë 41 vjeçare, le ta japi edhe një herë regjia pasaportën e saj televizive, quhet Majlinda Nuho, dashur miq, me lindja Tepelen, vend banimi Saranda, e humbi zhollë kontakti me familjen në 7 gusht të vitit 2001 nga Saranda. Ka kaluar plot 19 vite dhe nuk dihet asgjë për fatin e saj, por gjithsesi, lajme të mira kanë mbritur në Pa Gjurmë për Majlindën, nënën e një djali, Klodianin, i cili është rritur, ka qenë vetëm një vjeç kur nëna e la në Sarandë, ai ndodhet aktualisht në Francë. Uroj dhe shpresoj që në ditën në vijim shumë shpejt të dëgjojmë zërin e Majlindës këtu në këtë studio. Dhe ka ardhur momenti të ndjekim pak reklama, dashur miq, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë, pasi do jemi me një histori nga Vora, një baba i rritur i jetim, i cili është në kërkim të dy fëmijëve të tij, vetëm pas pak. Dhe do vazhdojmë me rastin e ditës të dashur miq, që prezantova edhe në fillim të emisionit, një 36 vjeçar ka vendosur të publikojë historinë e tij pasi nuk ka kontakte me fëmijët. Njëu me materialin që kemi përgatitur për Fabian Topin dhe rikthehemi në studio. Ajo vjen nga një martesë e parë, nga e cila ka edhe një djalë 8 vjeçar. Ai e pranoi si fëmijën e tij dhe nga martesa e dytë me Xhevahir Kasën, Fabian Topi u bë babai biologjik i dy fëmijëve të tjerë, djalit 5 vjeçar me inicialet ET dhe vajzës 2 vjeçare me inicialet ST. Ata u martuan më 21 qershor të vitit 2015 dhe jetonin në Vorë bashkë me nënën e Fabianit, Stolen. Një vit më parë lindën konfliktet mes çiftit. Pasi bashkëshortja e tij Xhevahiria nuk kujdesej më për fëmijët, ndërsa sipas të shoqit kishte nisur të frekuentonte një shoqëri të keqe. Harxhonte para për veten, ndërsa për fëmijët nuk mendonte fare. Madje kërkesat ndaj bashkëshortit u shtuan. Ajo kërkonte që ai të merrte kredi për të bler një makinë. Arsyeja tjetër e konfliktit mes çiftit ishte edhe bashkëjetesa në të njëjtën banesë me vjerrën e saj. Xhevahiria nuk ishte dakord që Stole të vazhdonte të jetonte me ta. Më 19 maj të vitit 2019, Fabiani akuzohet për dhunë në familje, bashkë me nënën e tij, të denoncuar të dy nga nusja e shtëpisë. Fabiani bën 6 muaj burg, ndërsa nëna e tij 3 ditë. Në kohën që Fabiani bënte burg nën akuzë për dhunë në familje, Xhevahiria ishte larguar nga banesa, që më 30 maj të vitit 2019, një muaj pasi denoncoi për dhunë të shoqin, e pajisur gjithashtu edhe me një urdhër mbrojtje, me afat deri në maj të vitit 2020. Pasi kreu 6 muaj burg, Fabiani doli më 30 tetor të vitit 2019. Fizikisht çifti jetojnë të ndarë, ndërsa ligjërisht ende nuk janë divorcuar. Nuk e mohon faktin se ka folur me fëmijët, por ajo që kërkon ky baba në studion e Pa Gjurmë është të bashkohet me ta. Kontakti ka qenë vetëm përmes receptorit të telefonit, pasi aktualisht bashkëshortja e tij me fëmijët ndodhen në Itali.
Përshëndetje edhe një herë Fabiano. Dedat, falenderoj. Çfarë ka ndodhur me dy fëmijët? Në bashkëshortje me pasi unë kam dalë nga burgu. Në 30 tetor kam dalë nga burgu. Të 2019-s. Të 2019-s. Më kërkoi një deklaratë për të marrë fëmijët në Itali. Pasi më tha që vajza është e smur. Është e smur vajza dhe duhet që të kuroj vajzën ta për 15 ditë. Unë ja dhash deklaratën për 19 ditë, nga që ju lutë edhe dajës tim, se unë zdoja t'ja jepja, ju lutë edhe dajës tim, i tha që thuaj Fabianit që Fabianit mi japi deklaratën për 15 ditë dhe unë do kthehem, dhe si bas deklaratës, ja bëra deklaratën, që ajo t'u kthente në Shqipëri me gjithë të dy fëmijët, mori të dy fëmijët, iku dhe nuk u kthye më. E kishte për të kthye me datë 29 në darkë dhe nuk u kthye. Unë me datë 30 shkova bëra një denoncim në polici, sepse zonja Gjevajire më mbylli telefonin, më blokoi dhe Facebookun edhe WhatsAppin, më blokoi të dyja që unë mos kisha kontakte me as me fëmijët dhe as me të. Edhe vajta në polici, policia nuk e merrte denoncimin, se thoshte nuk bëjmë denoncim, ne nuk kemë marrim denoncimin. Me zi e mori i shuajtur i Arjan Mara, shefi OPG-s në Vorë. Me zi e mori kallëzimin për shtetasen Gjevajira Kasa. Ka një muaj që nuk është marrë asë një loj veprimi për këtë shtetase. Fabiano, pse përfundove në Burgë? Qëfar ndodhi me steje dhe Gjevajires? Isha shumë i smurë. Kisha 15 ditë që isha në shpi, më ra pare i frakë në punë. Më mori pronari, më qojnë në shpi, edhe më la në shpi, tha rrinë në shpi, sepse e i smurë, edhe tha, do vazhdoshta me mekimet me ilaqet, vazhdove me mekimet dhe ilaqet, një natë për para se të smurënje, punoja 16 orë, punova 16 orë, dy turnësh, edhe i treti edhe i pari, Gjevajire kishte bërë një debat me nënën time, ajo kishte vajtë për të marë pazarin si që bëjnë gjithmonë. Kishte bërë një debat, sepse kjo donte që të punonte 12 orë të puna, se nuk kishte punëtor për teksti i Gjevajires, që nxirte Gjevajirja, donte të punonte 12 orë, si mbas Gjevajires që nuk kishte punëtor, dhe fëmijët t'i mbante nëna ime, ajo ka mbajtur gjithmonë, nuk kja ka lënë pa mbajtur. Vajti të bënd të pazarin, kjo kishte marrë vajzën, pa më thënë mua fare, dhe e kishte quar të ama vetë vajzën, edhe e la atje, edhe unë i thoshe gjatë kohës, ma bjerë vajzën në shpi, të rri këtu vajzën. Djalin jo, djalin... Djalin ishte këtu. Po, nërkur si, Gjevajira ka dhe një djal tjetër nga martesa e po, parë. Po, ja, ja ka marrë unë, ja kam pranuar dhe djalin tjetër nga martesa e parë, se ka qenë shkes një kushëriri vetë, që ndodhet në Francë, ja pranova dhe djalin nga martesa e parë. E kam njërë e keni rritur, e keni si djalin të uaj. E kam rritur unë, pasi e i babaj në vetë nuk e një fare, e kam marë një vjeqë, edhe është sot 9 vjeqë. E kam bajt të mamë si fëmijët e mi. Si fëmijët e mi, Gjevajirja gjatë kohës që punonte, lekë në shpi nuk dërzonte. Ishte vetëm krate mi dhe krate në nëstime, në atë shpi. Edhe i thëmë, Gjevajire, më bjerë vajzën, sepse unë jam smurë dhe duhet të shofë vajzën time. Thëmë, në kjo shanse ti thë të shofë është vajzën. I thash dhe njërë, më bjerë vajzën, se jam i smurë, thash. Dhe nuk e di që më ndodhë, thash, të shofë vajzën. Thëmë, nuk kjo shanse të shofë është vajzën. Po pse pikërisht vetëm vajzën kishte marrë dhe kishte dërguar te prindët e saj dhe jo djalin për shembull? Se djali ishte në shkollë. Ishte në shkollë. Megjithë djali tjetër ishte në kopës. Po pse bëri veprim? Çfarë dyshoni ju? Pse një nga fëmijët e hoqi nga shtëpia dhe e dërgoi te prindët e saj? Mos Gjevajirja donte të ndante, nuk e di se ç'a plani kishte Gjevajirja, sepse u shoqëronte me shoqëri të keqe. I kishim thënë 100 herë Gjevajire të rishu nga kjo shoqëri sepse nuk është e mirë që ti të shoqërohesh me shoqëri të keqe. I pa dëm folur shumë herë. Po Gjevajire nuk mori vesh, vazhdoi rrugën e saj. Fal, debate keni patur shpesh në shtëpi? Jo, për arsye të ndryshme. Jo. Sepse ekonomia ka qenë
Pra debati ka nisur në momentin kur ajo mori vajzën dhe e dërgoi të prindit të saj dhe Fabiano ja kërkonte. Me nonën time ka pas debate sepse nuk donte virrën në shtëpi. Unë nuk kam ku ta shoj nonën sepse ajo më ka rritur. Edhe kushërinë të mi edhe dalet e mi më kanë rritur. E kuptoj. Nuk kam ku ta shoj. Një vjeçare babai juaj është larguar nga kjo jetë dhe ju jeni drita e syve për atë nën. Ka të vetmi djalë realisht. Po. Dhe shumë raste devajëria e kishte bër edhe me shenja nonën time. E kishte dhunuar? Po, po, e ka dhunuar dhe me shenja, të cilën e ka fakt që ka qenë me detyrim në parashitje. Në vajire, ka qenë me detyrim në parashitje, ka zoti avokat, që ka qenë me detyrim në parashitje. Pra, është bërë një denoncim për Gjevajire? Janë bërë disa, ka qenë dy herë me detyrim në parashitje, Gjevajirja, dhe policia... Por mardhënje tuaj që kanë krisur herët, besoj? Po, filluan debatet herët, sepse Gjevajire filloj t'i pëlqente vetja. Fillon t'i përqende shoqëria e keqe, nuk në mërë të vesh neve. Unë mora dhe një kredi që rrugullova, kompletova, shpinë, që mos t'i mungon të gjë, asë Gjevajires, asë fëmive të mi. Gjevajria filloj duke kërkuar llogari që pse e mora këtë kredi, unë e mora për të rrugulluar shpinë. Dhe mund të dërgoni gazetar, mund të dërgoni që atë doni, mund të shikoni... Fabiano, që ndodhi atë ditë kur Gjevajria u nisë drejt komisariatit të denoncoj për dhunë dhe ti përfundove në bërgë? Komisariatit, ka marë policinë e Tiranës në telefon, po? Unë kam qenë shtrirë se isha shumë i smurë, nuk hecja dorë se kraun edhe kamën e kam pas të paralizuar, kraun e majtë dhe kamën e majtë ka qenë e paralizuar po? Për shkak që mra para i frakt, edhe vetëm kur ka arë policia në derë, më ka thonë zotëri do vishtë shushërosh në polici. Thash, për qërë arsye, kemi një sqarim. Dhe ku më kanë shushërur në komisariat, më kanë thonë, futu atje në Birut, se ti do vesh në Burg, ti dhe nëna jote dhe shkosh në Burg. Dhe janë prerë... Edhe nëna juaj u shushërua në polici? Po. Të dy, po, së bashku? Po, ajo ndenjë 3 ditë në komisariat në Tiran, në drejtorit policis, edhe doli, sepse ishte moshe vjetër, po? Kose mua më bajte në 6 muaj në Burg. U dënove me 6 muaj Burg? Po, u dënove një vit e gjysë, mu, po me ullje me... Kreve 6 muaj? 6 muaj Burg. Po në momentin që ti përfundove në Burg, nëna juaj pas 3 ditëve doli, kur u largua përfundimisht Gjevajirja? Ka vajt në shpi nëna ime. Po? Edhe kur ka vajt në shpi, ka pas kërcenime nga Gjevajirja. Duke e kërcenuar, duke ju turu për ta rrahur për i bërë dhe e është drejtuar policisë. Po. Në dy të natës ka vajtë policia në shtëpi, si në basë të thanës në nënës time që ka thanë që në dy të natës ka arë policia në shtëpi. Po. Dhe e ka bërë me dije Gjevajire, sepse Gjevajire kishte marrë dhe shoqet brenda në shtëpinë time. Po, në banesën tuaj, në momentin që ishit izoluar, e kuptoj. Po, në momentin që ishit izoluar, po? Kishte shkatruar gjithçka që ka qenë në shtëpi, me dyrë, me dhomë gjumë me komplet. Po. Aty kam pas edhe unë pjesë, nuk është vetëm pjesa e Gjevajires. Keni punuar së bashku, e kuptoj, për të ndërtuar atë familje. Për të ndërtuar atë familje, Gjevajire i ka marrë dhe ka thënë që janë të mijat, i kam bërë vetë. Qofsi kjo i pas ka bërë vetë, ku pas ka angur kjo kaq muaj? Se ti bësh, du të hash. Fëmit nuk i shikonte, shikonte vetëm djalin e saj që kishte sjellë me vete, më shumë bënte për atë sa për dy të tjerët. Po që se si një nën i trajton një lloj fëmijët, në qëse një nën është e pa kujdesshme për njëri prej fëmijëve, do jetë për të tre realisht. Kështu që ajo i ka dashur të tre fëmijët. Është me pyetje sepse zakonisht po, kur ndodhen. Po, kam nevojë për ndihmën tënde, po. Kur ndodhin këto raste që është fëmia i, domethën, i birësuar, i bie që babai e ka birësuar, pavarësisht që është e ka atë vetë, nga një martesë së parë, nëna nga që ajo e di shumë mirë që i mungon ajo pjesë e babait. Vërtet e ka cilljen, do të thënë e ka... Kujdeset më shumë. Kujdeset më shumë e ka vëmendje më të theksuar ndaj atij fëmijë, sepse normalisht fëmia mund ta ndiejë atë pjesën e... Mungesës së babait, dhe mund të ketë ndodhur kjo gjë. Po mirë, është normale? Kjo gjë? Kjo gjëja nuk është shumë normale, por janë gjëra të cilat ndodhin. Dikon të dy fëmijët e tjerë? Po, e kuptoj. Fabiano, si u largua? Si mori fëmijë dhe iku përfundimisht nga shtëpia juaj, Gjevajirja? Gjevajirja është larguar me datë 30 tetor. Nga shtëpia ime. Po ka qëndruar, edhe pse ju keni qenë 30 maj, më falni. 30 maj, sa ditë i bie? Ka qëndruar disa ditë. Po, ka qëndruar disa ditë në shtëpi. Po, i bie afërsisht një javë gjys. Një javë gjys. Ka qëndruar me 30 maj, është larguar. Së bashku me nënën tuaj. Po, po, së bashku me nënën time. Kan pasur konflikte gjatë kësaj kohe? Siç më thot nëna ime, kjo ka pasur konflikte me nënën time. Nëna ime është drejtuar policisë, sepse është me një detyrim parashitje 18 muaj dhe është drejtuar policisë.
e cila policia ka ardhur dhe ja ka bërë të ditur Gjevajës i ka thonë, në rrasë e ti kërcenon këtë dhe e gacmon, do vesh në burg. I ka thonë, për 5 dit i ka thonë ti du të largohesh nga shtëpia. Pasi, kohën për para kemi pasur një... Kemi pasur një urdhër mbrojtje. Një urdhër mbrojtje për nënën e Fabianës, sepse dhunuse janë Gjevajirja. Po, për 8 muaj. Një familje që realisht pas ka pasur dhunë, ka egzistuar dhuna. Dhunë nuk mund tuash, kishte një mosmarveshje nervore, mund tuash më tepër, konflikte nervore, dhunë psikologjike. Dhunë psikologjike, mund të thuash, por... që donë të diçka këtu, në të gjithë të mardhënje familjare që donë të diçka, që konfliktet i kryon të ishin më shumë artificiale se sa ishin reale, përsa i përket qoftë strehimit, sepse strehimi ishte goxha i bollshëm, po qoftë edhe anës ekonomike dhe financiare për të tre fëmijët, ishte goxha e mirë. Por të konflikte ka zhvillë shkatërimin e një familje, po Ajola? Tu, Aljona. Këtu në Shqipëri është shumë gabim i madh që nuk futet që në fillim, për shkak të kur çiftet fillojnë kanë ato krizat e veta, pse nuk futet terapia në çift ose tek e tek. Dakord, ne mund mos jemi më nëse e bashkëshort, por fëmijët janë gjithmonë fëmijët tanë, domethënë nuk ka zaventsues për fëmijën. Dhe kjo është gabimi që nënat shqiptare dhe baballarët shqiptarë në moment që ndodhin këto konflikte kanë marrë fëmijët dhe kanë dalë jashtë territorit të Shqipërisë. Pa e menduar atë pjesë, pavarësisht çfarë dhunë mund të ketë ndodhur në momente në shtëpi, nëse nëna ka urdhë mbrojtje, babai pavarësisht ka drejt të takojë fëmijën. Absolutisht, do bëjmë pamundur të lidhemi mbrëmjen e sonte me Gjevahirin. Atëherë qëndroi dhe një javë gjys, mori fëmijët dhe iku. Ku iku? Fillimisht Gjevahiria me fëmijët. Gjevahiria iku te shtëpia vet në Lushnjë. Te prindrit e saj? Te prindrit e saj. Më falë, në Durrës, mori një shtëpi me qira, si mbas të dhënave, kishte marrë një shtëpi me qira, në Durrës, edhe ka jetuar atje prej 2 muajsh. Më pas u nis drejt shtetit italian. Jo, jo, erdhi në Vlorë. Po ju kishit kontakte gjatë këtyre 2 muajve që qëndrojnë në Burg? Që qëndrojnë në këtë shtëpi me qira në Durrës? Dy herë po ta marrë në telefon në Burgu. Po? Dhe nuk më thoshte se ku ishte, po vetëm më thoshte që s'ti s'ke punë me ne më. Atëre, ju dollën nga Burgu, firmosë sot një prokur që aja të merte fëmijë dhe t'ikte për 15 dit në Itali. Po, pasi më tha që kam vajzën smurë. Mbajtët kontakte për 15 dit me fëmijët? Jo, sepse më blokoj telefonin. Pra nga momenti që Gjevahiria me fëmijët ka shkelur në tokën italiane, ti nuk e folur asë njerë me fëmijët? Kam vetëm një javë gjysëm, më basi... i shkrujta shkesit, që ishte shkesit dhe që e ka kushërirë në vetë, ja të regova ti mohabetin komplet, historinë komplet, dhe në bazë të ti, kam kontaktuar me fëmit e mi. A ju kanë dimuar që të keni lidhje telefonike me fëmijat, po mbrëmin e sotme, ju kërkoni që fëmijat të rikthehe në Shqipëri. Keni të drejtat e plota si baba, ndërkoj që regjia, ja lejon ligji, dhe mundo lidhe me zonjë dhe pa dyshim do i bëni pyetje të dy kësaj zonjës Gjevahire. Në këtë moment e redaksia do bëj një lidhje telefonike me Gjevahiren, e cila ndodhet aktualisht në Itali me tre fëmijët e saj. Nuk janë divorcuar ligjërisht qifti Topi, por janë ndarë fizikisht. Ajo prej tetorit të vitit kaluar, ka emigruar drejt Italis me fëmijët, ndërkohë ky babaj ka vështirë të lidhet me djalin dhe vajzën, të cilët janë të mitur, por kërkon që fëmijët të rikthehen në Shqipëri pasi ka të drejtat e plota si baba të takoj fëmijët. Nëse gjithçka ka mbaruar mes tyre, mund të drejtohen gjykatës, të divorcohen dhe pastaj është një gjykatë e cila vendos edhe për kujdestarinë e dy fëmijëve të mitur. E kam lidhje telefonike me njoftorin. Ndërkohë po e bën gati regjia, po. Për të habitur është sepse si i ka lejuar pika e kalimit kufirit të tre fëmijët. Ka dhënë prokurën avokat, për 15 ditë. Për fëmijët, për të tre fëmijët është për të habitur. Po për fëmijën nga martesa e parë. Ja ka dhënë jati prokurën. Ja ka dhënë, pra, ajo ka marrë prokurën e... Atere, nëse vajza... E babalarve për fëmijët që ka kaluar. Nëse vajza kishte probleme shëndetësore, djalin përse e mori? Po ka një arsye pra që mos të... Po jo, se do ikte për vizit, nuk do ikte për... Djalin kishte probleme shëndetësore, se unë e vizitova djalin dhe i mora ilaçe djalit, pas i kam dalë nga Burgu. Alo, përshëndetje, zonja Gjevahire. Alo, përshëndetje. Ndërkohë, regjia më ndihmon dhe me audio, këtu në studio. Jam Odeta, gazetare nga emisioni Pa Gjurmë në Report TV. Vremin e sot me
kam bashortin tuaj, pasi ju ende nuk jeni divorcuar, Fabian Topin, i cili por ofen historinë e tij dhe po kërkon në këtë studio që fëmijët, dy fëmijët e tij të rikthehen në Shqipëri. Po çfarë ka Fabiani të rikthehen në Shqipëri? Ne kanë disa muaj që nuk i tonë shkënë Fabianit. Nuk ju kuptova, ju lutem. Për çfarë kërkon Fabiani fëmijët tani të kthehen në Shqipëri? Kur fëmijët e Fabianit janë rritur në lushnje, kur fëmijët e Fabianit kanë muaj që kanë dalë nga shtëpia. Fëmijët i ke bërë me Fabianin, zonja, po i ke bërë vetëm? Me Fabianin e kam bërë. Atëherë, nëse i ke bërë me Fabianin, do të thotë që fëmijët janë edhe të tuat, edhe të Fabianit. Dhe Fabiani ka të drejta të plota mbi dy fëmijët ashtu siç keni dhe ju, zonjë. Po pse nuk është përgjigj për fëmijët, ju të drejta që ka fëmijët, po i ka përplasur të nëna ime në lushnjë duke i rritur ajo atje. Zonjë, nuk keni të drejtë të privoni kujdestarin e babait. Por dy fëmijë. Fabiani ka pasur në shtëpi vetëm, nuk ishte jashtë mbante. Në momentin që i ke larguar nga Shqipëria dhe ai nuk i takon dot, e ke privuar për hirë së vërtetës të baba nga fëmijët. Odeta, Odeta, unë nuk kam mundësi të jetoj aty. Një atë në Lushnjë, unë në Tiranë, punoj. Të lutem shumë. Unë do të shkoj tash një atë fëmijën tim. Po e kuptoni që keni shkelur ligjin? E ka të për shumë që kam shkelur ligjin, po do me dhe pa të fmit. Pa shumë sur, dhe të thuash, unë e kam shkelur ligjin dhe e pranoj dhe do vazhdoj të shkel ligjin. Po dhe mbaj, për dhe ka të fmit e një dhe për gjithë gjë. Po nuk jam vetëm fëmijët e tu, Xhevaire. Ja, ja, është psikologja, po bëja pyetjen, Aljona. Fëmijët nuk e kërkojnë babain? Fëmijët jo. Jo, sepse ju keni folur në mënyrë negative ndaj babait, apo thjesht është vendimi atyre? Jo, nuk e kam fol asë një në mënyrë negative, sepse si se dhe Fabian ka shprejo për djale në mavë. Unë sot e dhe saj bitë, babajt Emanuelit nuk e kam daluar asë një të flasi, sepse nuk jam asë kush. Por Fabian i ka largur vetë një nga shtia, një për mi kanë vite që rëtër në lushnje, si vajza, si djali dhe si djali mavë. Edhe Fabian e di shumë mirë atër e si në pe, se të isha në punë, gjera nuk i mante fmit, Fabiani nuk do të të imbante se të do në të plenjë. Po kjo nuk është arsye të lutem, nuk është arsye kjo që të marrësh fëmijë dhe të largosh. Mes një çifti, në kohën që keni qenë bashkë, keni rënë dakord që fëmijët të imbante nëna juaj. Kjo nuk do të thotë që ti ta shfrytëzosh sot këtë gjë, që fëmijët janë rritur nga prindet tu dhe do marrësh fëmijë dhe të largosh. Në një çift të rinë do të përerë, gjendet një përbashkët, ku vendoset ku se kush nga gjyshi do të rrisi fëmijët për shkak se prindet janë në punë. Po jo ta shfrytëzosh sot. Që fëmijët i ka rritur prindë mi dhe unë do t'i marrë dhe janë të mitë, të lutem, të rëgohë më arsyshme. O, dhe ta, po. Unë mund të rrimë Tiranë dhe fëmijët të jetë në lushnje. Në rregull. Xhevaire. Po, avokat. Në ligji 18-2017 e ndalon këtë lloj komunikimi që ju bëni, për reagimin ndaj dy fëmijëve dhe për të privuar, më fal, të lutem, për të privuar baban për të takuar dy fëmijë. Nuk e kanë dalu një rrisë, të pesa për dhjemi në tu, ai Fabiani ka qënë urdhën mbrojtjes ndaj dhjitë djemve dhe ndaj meje. E kam baruar urdhërin e mbrojtjes dhe urdhën mbrojtjes nuk është i përhershëm. Kua kam baruar urdhën e mbrojtjes, të ndi kalini, për kaj ka gjithë Fabiani djallit prapë? Para dhe e dyta, zonjë, jo i keni marrë dy fëmijë dhe pse e keni shkelur atë deklaratë notariale, qëndroni me të patë drejtë në Itali, ndërkohë që ligji nuk ja u lejon këtë drejtë. Po nuk e lejon ligji, po s'kam zgjidhje tjetër. Xhevaire, nuk ke zgjidhje tjetër, atëherë unë do t'i këshilloj Fabianin që t'i drejtohet Interpolit ashtu siç do t'i drejtohet dhe prokurorisë, sepse ju i keni rëmbyer të dy fëmijët e Fabianit. Nuk kam rëmbyer fare. Xhevaire, po Xhevaire. Xhevaire, i ke rëmbyer të dy fëmijët e Fabianit. Fabian, ja kam shpërë dëshirën që unë du të vimo në Shqipëri. Jo, në në në... Gjevahire! Gjevahire, më dëgjon? Po. Djali është 5 vjeç. Po. Dhe ka pasur një marrëdhënie shumë të mirë me babain e tij. Të paktën kështu është shprehur Fabiano. Dhe ju tregoni se ai nuk pranon të flasë fare me babain. Asnjëherë, asnjëherë se Emiliano është dënuar nga Fabiani. Dhe Emiliano e di shumë një Fabiani të ka deklaruar policisë për Fabianin. Edhe të pamë tërë pare ndonë, se ka qenë komitë që të mbërë nga puna. Xhevaire, çfarë mendoni, se do rrini në shtetin italian, do mundoheni të kërkoni aty azil, të regulloni dokumentat dhe mos të ktheheni më në Shqipëri? Po. Po si mund ta dënoni këtë baba që mos i takoj më fëmijët? Sa ndënurë, ka dënur vetë vetën a i jonë.
Jo, e keni bërë ju veprimin dhe po e dënoni. Po, Deta, nuk kam zgjidhje tjetër, se to nuk mund të jetojmë Tiranë me një lushnjë, Deta. Unë me Fabianin nuk bashkohen më. E kam thënë, do mos kërkoj një bashkim më. Është drejta juaj. Është, po, është drejta juaj, drejtohu gjykatës dhe vendos gjykata pastaj kush do mbaj kujdestarinë e fëmijëve dhe çfarë të drejtash mund të ketë babai apo nëna. Nuk mundi merrni ju vetë këto vendime, Xhevaire. A e kupton që ke një rrezik atje që mund t'i marri dhe kaza familja të tre fëmijët e tu, Xhevaire? A kanë gjithë nga shtëpia, të dhejë sa në kanë gjithë nga shtëpia të gjithë mi, nuk e gjithë sa kërkon të le. Xhevaire? Po realisht, Fabianun ra në burg, bëri 6 muaj burg, ju e një larguar nga shtëpia, si ju ka përzë një ripër së vërtetës. Unë e dëgjova rrëfimin, kam në disa dokumenta zyrtare, realisht, i besojmë shumë dokumentave se sa personajëve që flasin në këtë studio. Shumë mirë, si ke lezuar... Edhe ju jeni dhunuse, keni dhunuar vjerën tuaj. Edhe është pa i su në urdhë mbrojtje. Po jo, unë e kam dokumentin. E kam një dokument që i besoj, nuk i besoj fare Fabianus, po i besoj dokumentit ku vjera juaj është pa i su me një urdhë mbrojtje sepse ju e keni dhunuar. Odeta. Po, Xhevaire. Atë mbrojtje e kam kërkuar unë, Odeta, ku kam qenë shpërzanë vajzat. E jam dhunuar nga vjera. Nëse doni kam dhe video të shohi video të mirë. Xhevaire, unë e kuptoj që në familjen tuaj ka pasur dhunë. Si ju ndaj vjerës, si vjera ndaj jush, dhunë psikologjike, nuk e di fizika apo jo, bashorti juaj përfundoi në burg, bëri 6 muaj burg, e rrëfeu gjithë historinë e tij, por duhet gjetur një përbashkët, Xhevaire, çfarë duhet të bëni me fëmijët? Po, më ndihmo psikologe. Ne nuk po kërkojmë që bashkojnë ju si çift, ne po kërkojmë që thjesht fëmijët të akoma bajnë, asgjë më shumë. Fëmijët të takojnë babait, ka qenë mundësi, po unë për veten nuk them Shqipëri. Po ju keni të paktën një detyrim të vini për pushime me gjithë fëmijët, babait i mbaj disa ditë të bini një të përbashkët. Ju Fabian, ja të lutem, ta gjej Fabian, Fabiano konkretisht, foli Xhevaires. Foli Xhevaires konkretisht çfarë kërkon? Unë ta kam thënë ty edhe kur je larguar, se më the e du prokurën për 15 ditë dhe unë ta dhash për 19 ditë, jo për 15. Me urdhën e dajës tim. Në urdhën e dajës tim se më mashtrove më the që duhet të vetë të kuroj vajzën, kurse vajza është shëndoshe mirë dhe fëmit i mëson ti, zonje dashur, që mos të flasin telefon me mua dhe kam parë dhe veprimet e Emilianos që ti e mëson me një edukat absurde. Fabiana, nga shpia je larguar vetë zonje dashur. Fabiana, të lutën qetësohu, duke që ka marrë gjithë shka fund me steje dhe Xhevaires. Fute burri në burg. Ti ke bërë dhunë edhe të vjera, si të nëna ime, i kam me fakte, zonje dashur, që ajo ka duhen e shepur me 20 penjë dhe e ka shenjë. Akoma, nga ti që... Nga të dojkoj dhe video nënë. Dëgjo deri në fund, se ato video që ke bërë ti, pasi unë kam rënë në burg, nuk të pinuj, ti mund bësh 1000 video, zonje dashur. E ke video ku kam qenë shtazan, gosën, dhe më ka dhunur ti dhe nëna jote bashkë. Se ka qëlluar, se ka qëlluar kush? Ne të morëm edhe me një fëmijë nga mbrapa, edhe me një fëmijë nga mbrapa. Xhevaire, Fabiana, të lutem, të tërgojmi të rritur, Xhevaire, të lutem, jenë nëna e tre fëmive, të tërgojmi të rritur, të përdorim pak logikën, të jemi më të arsyshëm, mos të kujtoni që keni bërë njëri tjetrit, nuk është e hishme realisht, më besoni, nuk është e hishme për ju. Kur ishe në kafe, parë në emision, ti zonje dashur bërë një kërcënim. Qfarë kjo? Bërë një kërcënim, se qofse gazetarët. Dhe ti do nxjerrësh fotot e fëmijëve, do ta shohësh ti se ku do shkosh me gjithë gazetarët. Të lutem, i lëm këto, ne jemi të kujdesshëm për këtë pjesë, marri masa. Të lutem, Xhevaire, unë e kuptoj që ka marrë gjithçka fund me Steje dhe Fabianos, por nuk mund të gjeni një gjuhë të përbashkët për hir të dy fëmijëve? Jo, Odeta, unë do t'i lutem shtetit, që shteti të më kthejë të dy fëmijët e mi të mitur, sepse ajo rri te shoqja vet. Dhe nuk është as të vlaj dhe as të motra. Mu më mashtroj sa do rritë e i vlaj dhe nuk është të vlaj vetë. Jo, këta garantojmë ne që është e ki vlaj, sepse numri që po flasim është i vlaj të saj. Më beso për këtë pjesë. Kemi folur para ditën e sotme me Xhevaire dhe është e ki vlaj saj. Të lutë më të dojë, më falë që po dori unë, Fabian. Sa nuk e pa folur me djalin? Dje kam folur. Ke folur dje me djalin. Dhe nuk ishte të shpi e vlajt. Ishte në një shtëpi tjetër. Po mirë, mund të dalin. Jo, me një shoqe, Odeta. Po Fabian, edhe një. Pak rëndësishme, Fabian. Të lutem, pak rëndësishme se ku qëndron zonja. Po dëgjojmë edhe për të fundit Xhevaire që ti them natën e mirë. Xhevaire. Por ta.
Bashorti juaj pa dyshim që do i drejtohet gjukatës për divorc, do i drejtohet institucioneve të tjera, Interpolit, për rikthimin e dy fëmijëve të ti, dhe ka të drejt për irse vërtetës, ju keni shkelu ligjin, a i është baba dhe ka të drejtat e plota që fëmijët i ketë pranë. Do të fëmijët pranë, dhe ta nuk i nëzirë për jashtë për të më dhe njëherë, sepse në kalëm, që disa e sa herë për jashtë, e sa, policia në kalëm hapë të tëra. Edhe ku bitë të pojatë në edicion të shëtë vërtetën, edhe jo bini e se që ka marë kredit për makina, po ka marë kredit për shokë dhe qërë e zigrujës, në regullet e ta. Shiko, shiko, Gjevajre, po, avokat, atje, atje shteti ta ka hapur derën për shërbime sociale, por ato si shtëpit, ato, por, ato shtëpit sociale ti marrin të tre fëmijë se ti s'ke asnjë të ardhur atje, je pa letra në atë shtet, ke shkelur, më fal, më fal, ke shkelur ligjin e qëndrimit të përkohshëm në atë shtet atje, dhe në një moment të caktuar ai shtet do t'japi dhe ndalimin e qëndrimit të atë shtet do t'japi një ekspulsë ai shtet, dhe do të rikthej këtu, po tre fëmijë mund të t'i mbaj dhe kaza familja atje. Atëre, e di çfarë probleme është mbaja që i hap komplet, jo vetë sonde, po edhe Fabianit. Gjevajre, duhet të mendohesh, nuk uroj asgjë të mirë realisht për ty dhe për Fabianën, por uroj më të mirën për tre fëmijët. Dhe mos haro, ata fëmijë kanë nevojë dhe për babain e tyre, mendoni veten tuaj, si doni nënën, doni të keni pranë dhe babain. Ashtu duan dhe fëmijët e tu, mos haroni kurru. Unë të falenderoj që të pata në të lidhje telefonike, do flasim edhe pas se emisioni së bashku dhe me psikologën, ndoshta i gjete gjuha e përbashkët mes këti qifti për më të mirën, të bëhet me mira për fëmijët që mos i drejtojnë institucioneve. Më duke në njëherë histori që trajtojnë këtu, i drejtojnë institucioneve, marrin vetëm thjeshtë të dokumentat, por asë gjithë konkrete nuk bëhet. Të falenderoj Gjevajre dhe natën e mirë, apo ke diçka ti thonë Gjevajres? Jo, s'kam diçka ti thonë, ma e pati rrugën 500.000 lekë, vetëm të kam ti thonë. Dhe do të ndimoj edhe unë për fëmijët, u largu nga puna edhe e la punën me 500.000 lekë, që Gjevajria do të jetoj me miliona, nuk e di ku i ka mësuar këto miliona Gjevajria. Fabian, sa do i tojnë të 500.000 lekë që dhe për fëmijët, do të 500.000 lekë që gjimit për fëmijët, Fabian, kam 3.000 të prit, jo një. Shumë bukur, mund të rrisë edhe unë fëmijët. Do vendosi gjukata, do vendosi gjukata. Gjevajre, të premtoj që do flasim edhe pas kujtave, nëse psikologja dhe avokati do na ndihmojnë për këtë histori, ne do ta rrisim sërish në fokus në emisionin pa gjurmë. Të falenderoj dhe natën e mirë dhe miput fëmijët. Të falenderoj Fabiano që të pata mbrëmjen e sotme, por minutat kanë ikur. Nuk e di nëse ka diçka psikologja për të thënë për këtë histori. Jo vetëm për këtë histori, por në përgjithësi janë shtuar shumë ndarjet dhe ikjet divorceve. Jo divorce, thjesht ndarje fizike, ndarja fizike, po ikja dhe unë jam e mendimi që nëse qifti nuk shkon dhe marrëdhënia nuk është krisur, më mirë ndaoni, mos qëndroni më për hir bashk, sepse fëmia e vuan. Po të dy kanë të drejtë të prindërojnë për fëmijët. Normal, normal, sepse se janë prindër. Të falenderoj si çift. Të falenderoj që të pata mbrëmjen e sotme, të falenderoj Eduard. Fabiano, do mbetemi bashkë në kontakt. Faleminderit. Me shpresën që mund të ndihmojmë. Faleminderit. Gjevajre na premtoi që nuk do t'i shpusi kontakti me ne, tashmë ne kemi numër telefoni ku të lidhemi. Së bashku me avokatin dhe psikologen do bëjmë të pamundrën. Të falenderoj. Ju falenderoj avokat, falenderoj psikologe. Faleminderit Fabiano. Faleminderit juve. Të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për mbrëmjen e sotme. Me bashkë do takohemi nesër, mos harroni, jemi në të njëjtën orë, ora 17 live tu në Report TV me të tjera histori. Deri atëherë, natën e mirë.